për emisionin ditë 368 Zonë Lirë. E të bëjë një pjesë. Pjesë e parë live. Kjo emision transmetohet çdo të premte live në Klan High Definition. Të shtunën në orën 11 para ditës. Në Klan High Definition ritransmetimi edhe të dielën në Klan Kosova në orën 15 pas ditës. Me ne sonte në studio Golden Eagle, pia ju e preferuar energjike, gëzuar gjithë. Me ne sonte në studio si gjithmonë Sofia, asistentja ime Sofi, që vishet me të zeza, mbjondja. Me ne sonte në studio DJ Jerry, tashmë ndërkombëtarizuar. Nesër më tha DJ Jerry, jemi te Dream City. Bëhet nami nesër te Dream City me DJ Jerry, ej. Dërsa të djerën, DJ Jerry është i ftuar te Gjebro, s'bashku me i kolegën e vetë, DJ Ildër, se çdo bëjnë atje nuk i djerë. Kamri te Gjebro të djerën pas dite, rrethorës 13. Me ne sonte në studio, publiku ishkë në studio, sonte ka femra me shumë hisë, nuk i djerë që ka ndodhur. Operatorët e të vëklarë dhe rëtullë me, teknikët audio-video, dhe ledjo, pas kurizit im që nga kontrolon gjithë. Kjo emision që e Zonë Lirë, dhe unë nuk do të unë pas kohë sonte, kam shumë të ftuar. Kam shumë të ftuar. Ftojnë studio Floriana Garon. When you hear this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. Floriana Garo, Floriana Garo, kujdesi, jo me J, me I. Me I, Floriana. Një soj si emrim, dhe herë pasere me nga troni, më shkuan ma I me J, Arjan me J, dhe fakt nuk ka me I, si vet e-maili, ja ledjo të nëzirë e-mailin, Arjan. Bën mirë që e sëqeron. Floriana, kujdesi, Floriana, jo Floriana, me I, jo me J, se shpesh shkuan me J. Si puna ime përshumë, unë e kam me i, jo me jë. Ja, e kam si të e-maili. Ju vazhdoni më shkua një e-mail gjatë emisionit, para, gjatë dhe pas emisionit, më shkua një pa fundu, këna që jem shumë kur ju më shkua një, vendosin jemri bë jemri dhe moshën, që ose ka mundësi, mundësi shde i foto, të shofim se sa të bukur jeni, këshilla tuaja do lexohen, nuk do merem parasysh, por do lexohen. Floriana, ti e di sepse të kam ftuar sonte zemë? Po, pa tjetër. Dakor. O para se të flasim dhe t'ju them sepse kam ftuar Floriana sonte, ky është momenti, Floriana, që ne të shofim. Ne, do më thënë ata që kanë humbur të emision, do shta javën e kaluar se kanë qenë me probleme, s'ka qenë shpi, kam qenë për qefin e tyre. Tani është momenti, Floriana, që të shofin më të mirat e javës kaluar, që i përgatit ledjo për qefin e vetë. Shri, Floriana, me që ti ke jetuar Amerikë që e vogël, dhe që e di anglisht e njësoj si Amerikanët, të lutëm do më bësh një ndër të vogël, të kamra me lamë të kuqe, dhe shofës do thuash, ledjo the best of, please. Ledio, the best of, please. Sigur të dhja. Jemi në sonde në studio, Silva Gumbardi, Pandini Shtullës, Fidel Juli, Petrit Vasili, Zogu i Tironës, Grupi Kopi Left, Neki Emra, Myftar Cubaj, Adrora Dushi. Shdo me thënë, një shtullë. Ka qenë një fabrik tullas. Dërmarja industriale shtetërore, tulla. Kur rinë mandi, mandi rinë një shtulla. Unë fillime, di që mendova. Një shtulla është në mandit. Grupin e kam. Vetëm emra, nuk du mbi emra. Gëzimi i Verës, saksofonist. E, mandi, po su që Vera është tjetër ndërmarje tullash. Jo. Kryeministrin, i cili më kështë dërguar i mesaj, thuj mandi të një shtullë sot të këndoj të ka sala shpirt, të ka sala gjanit. Të ka sala shpirt, të ka sala gjanit, të ka sala zemët, o sa shumë të du. Për të mbrojtur mandatin, a do ish një dorë nga pasioni për sportin? Do hejt dorë vetëm kur të ndroj jetë. A do t'i bëni kërkes për Friends në Facebook Berishës?
Nga bëjmë kënaqësi, s'ka problem. Do të thonë kishte vënë në wallin e tij kryeministri që sot i hiqet mandati Fidel Yllit. Dhe po të shikosh, këtu kishte njerëz që mshanin mua, po shanin dhe kryeministrin. Menjëherë ata që punonin aty i fiknin. Rama i lën tuite? Nuk e di, pyeteni Ramën kur të vi këtu. Zjen ai drejt. Jo, do vi, patjetër. Është mirë se ardhu. A do haje një drekë te Bodrumi i Lucës me Sandrin e klanit tek për tek? Me Sandrin mund ta ha drekën ku të doj, por jo në lidhje me mandatin. Rruga Kinjifet si rruga Komisariati numër 1. Unë jam atje banor i ri, 60 kam. Kënjë zgjidhje. Jepi lur, dëgjohesh. Të bëjmë gjithë bllokun me parametra siç duhet, apo t'i fusim vetëm një dorë asfalt të rrugës që prishet prapë pas 6 muajsh. Unë them një dorë asfalt desë mbarojnë zgjidhje, pastaj hapim prapë. Megjithë kancën ajo vin vërdall Petrit Vasili. Ajo shkon ndërmend të rikuperoni kohën e humbur. Keni drejt, libri është pikërisht rikuperimi i kohës humbur. A duhet besojmë më tek mjekësia? Ky është një produkt ku mjekësia po na ndihmon dhe parandalon me mira e mira jetë njerëzish. Dhe pasaj të kove verën vetë, apo jo? Ha, të kove. Shtë Vera, aman. Vera, nga të sheni? Hajde po qani, hajde këtu, hajde këtu qani, hajde shikosh një, hajde shikosh një. Jo, kjo nuk është e vërtet. Hajde shikosh një, hajde po qani, sa e bukurës, hajde qani, si të duke, sa e bukurës. Kjo s'ka të rritë. Kjo Vera. Kjo s'ka papara, kjo Vera, është papara. Dhe qa kriminere është e Vera, e duha shumë. Zogu i Tiranës, a ngjason jeta jote me atë të çapkës së natës, e cila del me gjujt vetëm zogj të llojit vet? Po natë ndal fakt. A derdh lot qyçeje sa herë që të lëndojnë? Prekem shumë shpejt, qaj shumë. Si me qënë gocë? Pa fix. Zogu i Tiranës, a e tunë do të prapanicën si bishta tunë si? Jo, unë dita kërtësej duke qënë se janë dhe balerin, pa dita tunë këshu dhe me thëmë, pa jo. Zogu i Tiranës, da marë bashki se ekipën e Tiranës e ka marë dhe atë do të marë, thotë. Thuja kalon nga Luli, je i punësuar që në esër, me respekt lërzim bashkë. E, di gjëtë në punë, budolla. Pa pe. Jemi rikthyer në studio me Golden Eagles duar gjithë kjo është pia juaj preferuar energjike. Spodini Golden Eagles pas pak në studio dhe shqip. Jemi në studio me Floriana Garo. Miss Meteon hapë të njuz. Po para se të them arsyen se pse Floriana e kaftuar son të këtu, për qefin tim dhe për qefin tuaj, se ju e doni shumë, unë kësha qef Floriana që të kujtoja të gjithë publiku në fakt, që na shef tani atyre që kanë mbritur në Shqipëri, thonë vetë çka ka ndodhur këtë javë, në fakt një gjëra që dominoi javën në gjithë gazetat, gjithë andaj në gjithë mediat, gjithë njerëzit e mediave të politikës dhe jo vetëm, po edhe në popull, dhe njerëzit që nuk konsumojnë politikë çdo ditë, u mbytën nga një lajm që nuk mund të rinin pa e dëgjuar, se hynë të gjithë andaj 21 janari, fakti që gjykata i la të lirë dy njerëzit që sipas opozitës kanë goditur dhe kanë vrarë katër nga protestusit e 21 janarit. Ky lajm në fakt ka shokuar dhe ambasadën amerikane, arvizur reagoi menjëherë, tha ç'është janë këto gjykata, tha ç'është kjo histori me gjykatat. Pastaj gjykata i ktheu përgjigje arvizut, i tha, zoti ambasador, nuk ke pse flet para se t'i jepet drejtësia, s'ka mbaruar vendimi, se mund të ketë shkallë 2, shkallë 3. Arvizuja me zgjuar të ndjer keq Floriana dhe vajti në prokurori i tha prokurorit të përgjithshëm që kanë përshtyme se prokuroria s'ka punuar mirë tha në gjetjen e provave. Pra një lëmsh i madh, gjithsesi ngjarja e javës ishte kjo, por papritur Floriana, papritur zemër, para se unë të them sepse të kanë ftuar sonte këtu. Pa pritur, një lajm tjetër, sikur e sfumoi, sikur e mbyti 21 janarin, ja Ledio ka gati fotot, një shqiptare, shumë e bukur Floriana, e bukur si ty, po me tjetër stil, po është kapur matë, thonë, matë, në thonjë za, dhe se s'ka barazgjë shkreta, është kapë një balkon, me Leonardo DiCaprio, e këta aktor të famshëm të Hollywoodit, nominuar për Oscar së fund, një ashifeni. Dhe si pas medjave britanike dhe amerikane, por dhe ato shqiptare që kanë dhënë sot gjatë gjithë ditës lajmin, kjo vajzë që e ta fërdita dreshaj, e fejuar e shpat kasapit. A i sigurisht që unë shpatin e kam gjanë dhe unë mërzita shumë, dhe thashe vete do mërzitet shpatin që ofse eshte përtet. Kur pa pritur vinë emision tani, se ushtriva pak mbazdite, thashe të rikuperoja pak me gjumë, dhe me thot DJ Cherry qanë e more vesh tot, shpati ka reaguar, thashe mos kështë reaguar keqë, mos kështë thëmë shumë që pëndaje me po ndaj me afërditën që është kapë në një balkon në Miami Beach me Leonardo DiCaprio. Jo, shpati kështë e thënë këtë, shpati lezeshëm shumë e i. Shpati ka thënë, dhe për e shodhë nga celularit qerit, shpati ka thënë, e ka thënë të emisioni Silikon, të goca që ishin këtu, të goca të Silikon, e jo, e kre, të energi radio, ka thënë, ka sjarua situatën për fotot e tjere, dhe ka thënë, Leonardo në njohë dhe unë.
Bring the action. When you have this in a club. Ja, ja, ishe kaliza. Leonardo në një dhe unë ka thënë Shpati, e kemi mik, pra kanë mik të dy, tha dhe Afrodita dhe Shpati, kjo më intrigoj shumë fakt. Kemi mik, tha, kemi pirë kafe bashk, thot Shpati, për Leonardo DiCaprio, po po. Afrodita ka qënë, thot Shpati, në grup bashk me modelen Tika i Vezaj, do tjetë një modele tjetër. Kushdo që të kishte qënë në vend të Afrodita, thot, do fotografoj, thot Shpati, prej paparazve, sepse Leo është shumë i famshëm, ka deklaruar Shpati. Ndërkohë Afrodita që të kërruar që në mëgjesë fakt, ka thënë, e ka muuar eksistencën e një lidhje me saj dhe Leonardo DiCaprios, duke thënë se janë vetë miqë. Në fakt që të kuptoni mirë të mamë, se u mundohem të themë fjalë thjeshta, edhe Afrodita Dreshaj, edhe Shpati që janë të fejuar, të dy ka thënë të një të një gjithë në fakt, që e kemi mikë. Po pyrë djallë, që farë bëndë Afrodita në një balkon të një hoteli me këtë djallin këtu, për cilin të ndërojnë shumë femra. Edhe kjoj lajmë nga bëri të ndërojmë, ej, unë thash vete pëse mos isha unë në vënd të Afrodites, për shumbull. Po sigurisht që nuk do doja shumë të isha në vënd Shpatit. O, nuk do doja shumë, nuk do doja shumë, do doja, po, pak. A, sepse, tani pyetja është dhe për ti, Floriana, ti që ke jetua në Amerikë, a është e mundur që një aktor i kalibrit Leonardo DiCaprios, i cili është një superstar, apo jo, dhe themi botror, a është e mundur që e para të shëgjërojët me një modele, sa do e bukur të jetë shqiptare, e cila jeton në Amerikë për qefin e vetë, për nuk rëse e shumë e njohur atje, dhe e dyta, a beson ju se kjo është Afrodita Dreshaj, se unë kam dyshime shumë? Edhe mund tjetë e mundur që të takohet me një modele shqiptare, ma dje mund të them që edhe unë e kam takuar Leonardo DiCaprio. A me talësht tani? Jo, nuk talëm. Po fotos kemi? Jo, nuk kemi foto. Mos? S'kemi foto, po e kam takuar, është të vërtet, në New York. E ke takuar, i ke të ndorë? I kam të ndorë, vetëm i kam të ndorë. Në rrugë? Jo, në rrugë, në një lokal. Po ti me kë ishe? Unë isha me shuqërin time, a ishte atje me shuqërin e ti. Dekor. Edhe që lua në një lokal. Deriktu është normalet, se dhe që lua në një lokal, dhe janë njërë zagonisht të thjeshtë të dalë, përdal, dhe mund t'ja përshdorën. Po këtu përplasim për dhomë hoteli. Tani, për dhomë hoteli, disi e quditshme, mua s'më duke si Afrodita, jo? As mua. Kështu që këto mund t'jen thjeshtë të shëtene. Nuk e di si ju duke t'ju, po mua s'duke Afrodita, jo. Pak nga buzët i njënë, se buzët Afrodita i mbanë pak shu, Floriana. E ka pak formën, e ke prasysh, e ka pak shu? Ja, ja, nuk, mua s'më duke si Afrodita. Nuk është ajo? Ja. Nga buzët i njënë pak. Është dhe shumë bjonda, këtë bjonë shumë... Ne se me bjonda. Si e fryrë në fytyrë, Afrodita është më e imë. Është si me imë dhe me e si me gjatoshe. Ta. Tani Ledjo, i cili është i qetë në këtë drejtim dhe kërkon, më shumë se unë, ka durim, ka gjetë një vajzë tjetër që një gjanë kësaj. Ledjo, ku e kemi? Një vajzë tjetër që thotë, në fakt, kjo vajzë a i shofë në foto nuk është Afrodita, po është kjo. Si e ka armi kjo, Ledjo? Po, dhe për këtë profilit që është e dashura e DiCaprios. E DiCaprios. Pasi DiCaprios është ndarë nga një modele e Victoria's Secret, dhe për jo. është lidur me këtë vajzën. Floriana, ti digje për këtë vajzë? Ja. Me që kjetuar dhe në Amerikë? Jo, nuk di, po di vetëm që Leonardo i pëlqen shumë bjondet edhe modelet. Vërtet? Po. Këtë e di. Vdes për bjondet aje, e? Po që kur takoj që e bruna e sira e goja, po. Një ka mërtet. Mirë, agaj. Teddy, që është i fejuar jo, Teddy. Pa. E di këti histori që të këta kuar Leonardo? E di, pa tjetë. Ska thënë asgjë? Sa të fështë? E, pyetja shtrohet, çështja kjo është, 21 janari u sumuan nga ky lajm. A është në foto kjo vajzë shikoni, Afrodita Dreshaj me Leonardo DiCaprio në këto hotel në Miami Beach apo jo? Kjo është pyetja. Të gjithë ju që keni informacion më shumë se unë, numrin e celularit tim e dini. Çfarë, faleminderit për celularin. iPhone që më dhe, se duhet të lexoja këtë mesazh. A është kjo Afrodita Dreshaj apo jo? Unë me Floriana kemi dyshime, sa po e tham. As ty nuk duket. A? As ty nuk të duket. As mua nuk më duket si Afrodita. Unë ka Afrodita e njofë mirë, se kam pasë në studio disa herë. Ka një ngjashmëri, e kupton, të buzët, të buzët e sipër me dhe këtu, ka një ngjashmëri, se të thash, Floriana, ka një, po, ku t'i gjunë? Nuk e di, nuk e di. Edhe nga këmbët jason pak, se Afrodita këmbët i ka të holla. Shika, mund tjetë letësisht e verifikushme? Po si ka mundësin gjë tjetër? Si ka mundësin të njësë, se unë ka fluat dyshoj. Si ka mundësin tërko që Shpat Kasapi, vetë ka thënë e kemi mikë. Atere, kjo vërdeton që është Afrodita. Po e ka thënë Shpat Kasapi këtë? A e ka thënë apo jo? O qërë, a e thate të Radio Energia, po jo Shpat Kasapi këtë? Po mërë të shumë të lajme. Të
Kini parasysh që këto janë të gjitha lajme që qarkullojnë nëpër që qarkullojnë nëpër nëpër internet, ëh. Dhe tani media çfarë bën? Ndoshta spekulon pak dhe i merr direkt siç janë nga portalet e ndryshëm internet dhe i hedh në që në mëngjes sot ka pas media shqiptare që kanë folur për këtë. Jo çdo gjë duhet besuar normalisht. Sigurisht. Megjithatë, ne do besojmë të kur të kemi afërditën në studio. Unë i shoha mesazh se ajo ambasadë është në Amerikë. S'ka më koha përgjigje, i thashë afërdit të lutem buhe gjallë, qoftë me telefon, që të kemi një përgjigje apo jo, sepse gjithë Tirana po flet për këtë histori sot. Dhe jo vetëm gjithë Tirana, gjithë Shqipëria, ej. Madje më shumë se kaq. Iku 21 janari kur e mendon, një tmerr i papar, mjafton një foto e Leonardo DiCaprios me një vajzë bukur shqiptare dhe sfumohet, ikën nga vëmendje një ngjarje e tillë, është e tmerrshme. Dërgoj ndjes gjithë atyre njerëzve familjarëve që kanë të afërmit që janë vrarë, por ju betohem që sot gjithë Tirana fiste për këtë fund, askush për 21 janar, e tmerrsh. Fami Sofi. Erdi? Po e do presi pak. Floriana, ti e di pse të kam ftuar sot? Po e di, e di. E po mos u them bashkë Floriana, shikoni vetë nga ky spot. Spoti zgjat rreth 60 sekonda, a Floriana. 60 sekonda shikoni. Unë jam shumë i gëzuar më në fund sepse kjo vajzë nuk kam shumë xhan. Po do filloj jo nesër, që është shtunë, po të shtunën tjetër, po do filloj një emision në Klan. Pra, përveç se do e shikoni te ABC News me si Miss Meteo, se unë e kam pak gëzuar Miss Meteo, sepse jep motin atje. Tani do jetë në Klan me një tjetër emision. Sve jo them titullin, ta zbulojmë vetë, kësa radhe do flasu në vënd Florianës. Ledjo, të lutem. Një takim që nuk mund të ahumbisni, formati më i bukur për të bukur. Pika juaj e referencës për modën dhe trendet më të fundit, por jo vetë. Art, evente, arkitektur, kinematografi, automani, showbiz, si dhe ngjarjet më të veçanta shqiptare së bashku me yjet dhe personalitetet përkatëse. Nuk ka më limite për të shijuar, sepse me ne i gjithë globi është në dorën tuaj. Për ju që jeni të rafinuar me shijen, por edhe për ju që doni të dini më shumë, të gjithëve ju presim në formatin më të ri në Klan, jo vetëm modë. Të shpejti. Bravo! Floriana Kallo! Miss Meteo, po tashmë dhe prezantuese, drejtuese emisionit, dhe i adoro, jo vetëm modë. Në Klan e Definition duke filluar nga e shtuna tjetër. Flore, ke me qef? E kam me shumë qef. Vërtet, po nuk e shpreh këtu, pse? E fshek gëzimin, si është puna? Nuk e shpreh? Jo, nuk e shpreh, nuk dukesh që je shumë e gëzuar, dukesh si një gjë. Jo, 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 unë jam shumë e lumtur, kam 2 vjet që e pres të moment. Vërtet? Po. Ke 2 vjet që punon për këtë? Që punon, jo, që e punoj për këtë, po që e pres. Vërtet? Që ta bëj një emision timi këtu në Klan. Ja, pa më thuaj pak sa do zgjasë emisioni. E para e dim gjën çfarë ore fillon? Programacioni ka po, do besoj që do filloj rreth orës 8 në darkë. 8 darkës, po. Po, ditën e shtunë. Të shtunën tjetër. Dhe do zgjasë deri në? Do zgjasë 45 minuta, po emisioni parë do jetë disi më gjatë, ndoshta 50 ose 55. Pra 8 e darkës 20 me 20 e 45. Po. Çdo të shtunë? Çdo të shtunë. Në Klan e Definition. Po. Ritransmetimi zgjidhje. Të dielën paradite, nuk e di se kur. Tamam. Të dielën paradite. Para se filloj gjemë. Po do të thuhet gjatë javës, se kur do të jetë orari sakt. Pra je vërtet e gëzuar? Jam shumë e lumtur. Jam shumë e lumtur, po punoj me Albert Dumanin, që vërtet ka punuar shumë gjatë gjithë e kohë. Po ti do jesh vetëm në ekran, apo unë do jem vetëm në prezantim, por Berti po më ndihmon. Së bashku me Bojken Lakon, që është regjisor. A Bojkeni duhet regjizor, dësa Berti qa është? Berti është spala jote, është ndipsi jote, po i fsheur? Berti është autor i emisionit, organizus. A kërredaktor një farë mënyre? Kërredaktor një farë mënyre. Dakor. Pa emisionit duhet me tëftuar, pra do flitet për kinema, do flitet për modë? Emisioni, po, emisioni do jetë me informacione që ne do na vinë nga jashtë, sepse jo vetëm modë është një patente blerë, quhet Non Solo Moda, është program italian, shumë e famshëm tashmë. Do jetë një pjesë e Non Solo Modës, një pjesë me lajme që do na vinë nga Hollywoodi, dhe një pjesë do jetë me evente dhe personalitetet shqiptare, që ne do të zgjedhim. Kjo do jetë pjesa e tretë e emisionit? Kjo do jetë pjesa e tretë. Pra, gjërat shqiptare janë pjesë e tretë e emisionit, do e fillosh me lajme nga jashtë fillimisht, me kuriozitet dhe me gjëra kështu. Dakor. Shumë interesant, është bërë për një audiencë të rafinuar. Çi do të thotë? Që do të thotë për njerëz që gjithë katunarët ata njerëz që kanë idenë, por do ta shohin atë emisionin. Do ta shohin, do ta shohin me shumë kuriozitet, por ka edhe disa gjëra elitare aty.
që do thotë duhet jenë njerëz që për shembull të kenë pasion ku dëgjojnë veshje firma ato. Që kanë pasion modën, çdo gjë të bukur, çdo gjë arkitekturën, artin. Bukur. A do jetë për një target grup disi të kufizuar apo jo? Do jetë për të gjithë, por që kam përshtypjen që do kuptohet dhe do perceptohet më mirë nga një target grup i caktuar. E Florian, po, në fakt kjo është patent që e ke bler ti personalisht apo e ka bler Sandri Klanit? Ka bler Klani. Jo, këtë nuk kam bler unë personalisht, jo. E ka bler Sandri. Pra nuk është të thuash nuk është prona jote e kërë. Jo, nuk është prona jote. Dakor. Pra e gëzuar e pak. Jam shumë e lumtur, jam shumë e lumtur. Me zi po pres, kemi punuar shumë. Po Tedi? Edhe Tedi është i lumtur për mua. Tedi për gjithë ju se Ivri është shoku i ngushti, le ta qojmë shoku ngushtë, mos e themi frejfejuar. Është partneri. Partneri i Florianës. Tedi është djalë që nuk e njeh publikun, në fakt, sepse është djalë diskret, jeton jetën e vet, nuk është djalë. Diskret, tani edhe e njohin. Ka dalë në ekran? Ka dalë për foto. Ka dalë në për foto. Fotografi ndyshëm për gazeta. Po. Por nuk ka dalë kështu shumë dalë të dalin në media të flasin lloj. Nuk është Tedi, duket ti i qet. Këto kohët e fundit jo. Po Tedi sot për emisionin? Tedi mezi po pret, mezi po presin të gjithë. Kështu që ja po mua Tedi më intereson. Tedi më ka mbështetur mua gjithmonë, vazhdon të më mbështesë dhe më mbështes gjithmonë, kështu që çdo gjë që më bën mua të ndihem mirë, ai është i lumtur për E Florian, shumë kurioz, ti si gocë që je, ku shef të sytë e mi që janë kështu, duken të pak të lodhur, të varur? Jo, janë duke shumë mirë. Jo, kam seriozisht, mos më qenë. Seriozisht. Se shumë unë shofer pasere vetë në pasyre, tani që shof në ekran, i kam këto qeska dhe sytë e kam shumë të varur asish puna, Florian. Unë dëgjoj shpesh që Arjan është shumë simpatik, shumë mos e ki fare problem këtë. Kjo pjesë e qeseve nuk ma prish. Jo, jo, fare. Por gjithë po mosha bën vetëm fillon komplekse tani. Po mirë tani. E di ti se si do të zgjidhesh. E Tedi sa vjeç është me gjëra fjala? S'ke fola si. Do flasim për Tedin. Pak fare se ai po na shef tani. Dakor, po ta kishim ftuar në studio. Si s'ka? Është më mirë mister mbrapa kamera. Tedi është 30 vjeç. Apo çka iri? Apo çka iri? E di pse flas për Tedin, Sofi, e di pse flas për Tedin apo? Sepse Florian, kudo që Floriana është dhe Tedi. Përveç se mbrëm, zonja zotrinj, mbrëm, vetë DJ Çeri, është dëshmitar, ishte në stadium, mbrëm, parëmbrëm, DJ Çeri. Kur ishte Shqipëri, Gjorgji? Parëmbrëm, duket. Parëmbrëm, ishte në stadium DJ Çeri, dhe më tha tani, çanë tha si ka mundësi, Tedi ishte vetëm në stadium, tha pa Florianën. Pa. Që ka ndodhur, Florian? Po mirë, kjo... Ju zdani asnjëherë. Ndodh në jerë kjo. Tedi tha do vish, unë thash jo, kështu që tha po shkoj vetë. Pra ndodh herë pas here që të ndani. Po rall herë ndodh. Rall herë. Rall herë. Po prandaj po flas për tetën, ta dish. Tani. Me qira fjala. Floriana, sonte në fakt unë desha të bëja një intervistë që ndoshta si u ka bërë askush. Nuk është intervistë në thelb, është një bisedë. Më shumë një lloj rrëfimi. Sepse më bë shumë qefi për të emisionin të fillosh. Faleminderit. Unë jam një fan si jot, e di. Motin e shoh vetëm te ABC News-i, se je ti, po sigurisht se je ti. E kam thënë këtë gjë sa. Shumë mirë. Dhe unë dua të them Floriana për një publik që ndoshta nuk ju njeh, sepse po ka mbritur në Shqipëri. Ju keni lindur në Durrës. Unë kam lindur në Durrës, po. Dhe keni lindur ditën e të vetmuarve në 15 shkurt të vitit 1987. Po. Po nuk jam as pak e vetmuar, kështu që jam e lumtur për këtë. Ke lindur në Durrës, Floriana, po ti nuk e lidhje me Durrësin, pra ti nuk je dursake apo jo? Unë jam dursake, unë jam rritur në Durrës. Deri 15 vjeç unë kam jetuar në Durrës. Kam luajtur volejboll për ekipin e Teutos. Po një sekondë, mos i thuaj këto gjëra do flas unë. Unë do rrej jetën tonë. Kështu që jo, unë ndjem durrë. Po ti me origjinë tamam nga je? Nga Gjirokastra. Po bra. Ti s'ke jetuar asnjë ditë atje? Asnjë ditë. Do ndryshe do të kisha parë, me sigurisht. Ndryshe do të kisha parë. Nuk besoj. Po kur linda unë Floriana, s'kishe lindur, po. Unë isha më i rritur, po të linde Floriana, unë do të shifja që në maternitet. Kështu që vaja s'ke lindur atje. Jeni vajze profesor Sofokliut, Floriana. Ta. Dhe doktoresh Teutës. Sa bukur. Teuta. Sofokliu. E, Sofokliu, kujdes. Që do thot, prindit e tuja të dy ortodoks, apo jo? Të dy, pa. Sofokliu madhi është me origin greke, babaj. Jo, nuk është në origin jo, greke. Jo, dakor, me ndoha se me ndovër Sofokliu në... Ja, ja. Sofokliu në e dipit, e ke përësit. Ta. Keni një vlash 7 vjetë më të ma, Floriana, i cili jeton ku, në këtu, apo në Amerikë? Jeton këtu. A, por nuk para keni marrëdhënie shumë të ngrohta me të takonin. Kemi marrëdhënie shumë të ngrohta me të. Ai ka jetuar jashtë për shumë vite. Po, bra, pa dhe po them. Megjithatë, dhe diferenca e moshës. A? Por ai ka qenë gjithmonë i pranishëm në çdo gjë të rëndësishme. Si shkon? Jam kurioz të di. Vlla jo si ka emrin? Orion. Orioni. Po Orioni si shkon me Tedin? Shumë mirë. Shkon mirë. Po, shumë mirë. Po për shembull, ju ndodh të rrim bashkë me njëri tjetrin, pinoj kafe, ndonjë gotë për çef. Po. Apo pa ty nuk rrim. Përgjithsisht
Nuk pa mua vetëm. Nuk dalin. Shofin në ndeshje këshu bashkë, te këtu këpo. E po vlajë, gjelos me Tedin apo jo? Jo, jo, nuk është as pak gjelos. I ka marrë motrën ai? Orioni është natyrë... Natyrë tjetër, ai është ka jetuar jashtë për shumë vite, kështu që ka një mentalitet ndryshe nga... Si puna jote? Nga meshkujt gjeloz këtu. Pa nuk është gjeloz? Jo, nuk është parë. Bravo. Floriana, ju flisni italisht, ju pse të flas me ju Erbasere, më është bërë shprehje në emision që flas me ju njerëzve dhe Erbasere kam të vështirë të... Floriana Garo, ti flet italisht, spanjisht dhe anglisht. Sigurisht anglisht e është gjuha jote me mirë, apo jo? Që flet më bukur. Në moshën 11 vjeç, ti u angazhove me volejbol, si antar ekipit qytetit Durrësit, sa po ma the, në Durrës, me volejbol. Në vitin 2002, Floriana, pas përfundimit vitit partë të shkollës mesme, ti emigrove së bashku me familjen tënde në Shëba, në qytetin me emrin Grand Forks. Grand Forks në Shëba, në Dakotën e Veriut. Dakota e Veriut, sa bukur. Dakota e Veriut është shteti, apo jo? Është shteti, po. Dhe Grand Forks është një nga qytetet, nuk është kryeqyteti. Qyteti i dytë më i madh në North Dakota, po. Po kur thua në veri është afër Kanadas apo jo? Është ngjitur me Kanadën, po. Afër. Të bëj një pyetje që kam zakon se era bëj këtë pyetje miqvet mi për shkak ta qeshin me lot, kur ja bëj diku tjetër. Për shkak kur vjen dikush që jeton Toronto ose në, po si puna jote për shkak që jetuan në Dakota e Veriut. Unë them, po ku ke shtëpinë atje? Edhe qeshin të gjithë, ka pamundur të tani sa po do të thoshë, ku ka pas shtëpinë tamam? Në Grand Forks. Afër Universitetit North Dakota. Ti jetoje në konviktin në universitetit në famë. Jo, jo, unë nuk isha në universitetet, isha në gjimnaz. Ah, dakor. A ke qenë në gjimnaz? Po, tamam. Dhe jetoje me prindrit? Me prindrit. Në shtëpi. Po. Po kishin shtëpi, një shtëpi të vogël, të lezetshme me bukur apo jo? Shtëpi shumë të vogël, jo apartament. Apartament. Nuk ishte fare e lezetshme. Dhe atje Floriana, ti ke filluar studimet në vitin e dytë dhe pastaj vazhdove volejbollin duke mbajtur njëkohësisht dhe statusin e një prej lojtarëve më të mira të Dakotës Veriut. Pra në qoftë se për shkakun një ditë të shkojnë Dakotën e Veriut në Grand Forks, unë diku do ta shoh foton tënde si volejbolliste apo ti je atje. Sa amerikanët e kanë traditë që nuk gjejnë asnjëherë, i mbajnë. Po ku do ta gjejë te shkolla? Te shkolla. Te shkolla mesme. Shkolla mesme si ka pasur emrin Floriana se këtë se kanë te Red River High School. Si? Red River High School. A sa bukur. Red River është domethënë lumi i kuq. Lumi i kuq. Ah, Red River. Red është e kuqe. River Lumi, Fleuve Rouge, asa bukur, Red River, bo. Asa më sotë anglishtë se e natë më bjenë. Ti thua, Floriana, se kjo fazë jetës tënde ishte e brisht? Nuk se më unë. Ti thua, të më thënë, unë mendoj se ti do thosh e këshu. Ka qenë një fazë e brisht në faktë dhe plot me zhgënjime, pasi kjo nuk ishte jeta që ti kishe pritur në Shëba, është e vërtet? Është e vërtet. Ne lëvizëm familjarisht për të qenë afër Orionit, vllajt, që tashmë jetonte në Minnesota, në një qytet afër Grand Forksit ku jetonim ne. Dhe u shpërngulëm atje për të qenë afër ti, po që ajo nuk ishte as pak jeta që unë prisja. Ishte një vend i izoluar, shumë i ftohtë, me një kulturë krejtësisht ndryshe nga kultura shqiptare që unë isha mësuar, edhe pata shumë vështirësi me përshtatjen. Ti një gocë nga Durrësi që kishe diell dhe që ishe mësuar të... Po, ati ishte vetëm të borë. Pa pritur... Gjëtë gjithë kohës. Pa pritur përfundove dhe në një moshë të reja, po jo? Sa ishe? 14 vjeç, 15 vjeç? 15 vjeç, 18 vjeç. Borë pa fund? Shumë. Po në verë kishte diell të pak të? Kishte diell, po shumë pak. Unë mundohesha që të këthesha në Shqipëri gjatë verës. Dhe kjo të goditit të la një shije të keqe, kjo histori e klimës vetëm apo? Po, më la shije shumë të keqe, sa që unë fillova që t'isha shumë e izoluar. Gjatë gjithë kohës në Shqipëri kësha i qenë qëndër të vëmëndjes dhe ndërkohë atje. Po, Shqipëri pëse qëndër të vëmëndjes në zemër? Ti ishe e vogël në atë kohë, asë kush nuk të njifte. Po, isha, meresha me volejbol, isha i gjatë. A, thjesht nga faktik ishe volejbolistë në Durrës? Po. Pa në rrethin tënd ishe ndjeshe mirë apo jo? Babi im ishte drejtor i gjimnazit ku bëra un vit në parë, kështu që unë isha goca drejtori. Sofokliu. Po. Dhe pritur babin tënd ti e peqet punonte? Babi im punonte, jo, punonte si tutor në matematik. Ah. Po që ndërkohë bënin dhe shkollën prindrit e mi, kështu që shkollën për çfarë? Shkollën për babi bëri masterin dhe doktoraturën për edukim. Ndërkohë që mami bënte infermierin, megjithëse ishte mjeke në Shqipëri. Kështu që po si arrit për ta. Familja jote ka qenë mirë financiarisht apo jo? Që patët mundësi të bëhet, thuash kishit kohë për shkollën gjithë këto. Ata ishin shtresë mesme, kështu. Jo mirë. Kështu që nuk është se vuajtët nga ana financiare në Amerikë apo jo. Si ishte ky problem? Po në një farë mënyrë edhe thjesht nuk e kishim. Mua më desh që të punoja në një moshë shumë të re për të përballuar shpenzimet e mia. Se në fakt ëndra jote
Floriana, ka qenë një jetë tjetër, një jetë kozmopolitare, me gratacela, makina luksoze, me veshje të modës lartë, dhe duket fakti që ka qenë kjo ëndër, përderisa javën tjetër fillojnë. Nuk ka qenë ëndër, ka qenë ideja ime e Amerikës ajo. Po pra, kjo ishte ëndra që ju kishit në kokën tuaj për Amerikën. Kur do shkoja në Amerikë, do i gjeja të gjitha këto, po. Dhe në vend të kësaj, pra në vend të këtij imazhi që kishit krijuar në kokë, Floriana, ju ti gjete një qytet të ftohtë, siç theme të borë, krejtësisht të mërzitshëm. Në mes të fermave të Midwestit, Midwest apo Middle East? Midwest, do më thënë... Do më thënë... Midwest si përfet Midwest? Qëndra e perëndimit, po. Në fakt, nuk arritë do të përshtatesh e Floriana me këtë sjellje sërfaqësore të kulturës amerikane dhe veçanërisht me atë të moshatarëve të tu që në fakt ti më vonë kuptove që ishte një sjellje standard gjithandej apo jo? Po, po. Kështu ishin. Do të thënë copy paste gjithë apo jo? Gjitha. Ai që jetonte. Por shumë kishte momente që njerëzit ishin shumë të afrushëm, të flisnin, të bënin komplimente dhe pastaj momentin tjetër nuk të flisnin fare, zërisë se të kishin takuar ndonjëherë. Të mëshme. Robot në fund mënyrë. Si përshëndesin amerikanët për shkakun kur nuk i njeh, kur takojnë në rrugë se flasin, janë të dashur amerikanët. Hi. Vetëm hi. Vetëm hi apo me një hi të shtirur kështu. E kështu është komplet e shtirur. Shumë e shtirur. Sa e vërtetë është kjo që tha? E, se ju habiteni nga ndonjëherë thonë, "Ua, sa të sjellshëm ta." Hipokrizi e papar, si e bëjnë Floriana dhe jë? Hi! Hi! Frej në papar. When you have this in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn... E në fakt, duhet jetosh ati, ta kuptosh të hipokrizi, se në moment i shkonë si turist, nuk kupton asgjë, po, sigurisht. Po pra, kur e themu në integrimi, kujdes, në zitoni se kemi kohë, ju së në personi, po. Kujdes, Floriana, po kjo qishte i tash. Floriana, në Amerikë, ti më thede vetë pak më parë, ke qenë detyruar të bërë disa punë, fakt për të siguruar, se thuash, nevojat e tua, jetesën e përditshme. Ke punuar ti, një gocë kaq e bukur, ke punuar si kamariere në mensën e Universitetit të North Dakotës, pra Dakotës Veriut, dhe në restorantin The Panderosa. Ka marrë vesh që ke shpërndaje ushqimin për të sëmurë në spitalin Altru në Grand Forks, në mënyrë që të vini ca para më janë, etj. Është vërtet. Vija unë ca para më janë. Po, ti. Problemi është ky, ti të shijon të kjo punë që bëj apo e bëj me detyrim? Jo, unë nuk e bëra fare me detyrim, ishte vendimi im që unë sa po mbusha 16 vjeç dhe shkova tek prindit e mi dhe i thash unë do punoj. Sepse aty çdo adoleshent punonte. Pra nuk ishte diçka e paparë dhe mami tim faktikisht nuk i erdhi mirë, se tha se do punoj vajza ime kaq e vogël e kështu, por që ishte diçka standarde për vendin atje, kështu që e bëra edhe unë. Edhe shumë mirë, sepse pash këtë anën tjetër të qërë. Të bëri mirë kjo eksperiencë? Më bëri shumë mirë. Po fakti që shumë daj ushqim në spital këtyre sëmurve, ndjehesha mirë, duke që po jepi një kontribut për sëmurët apo jo? Jo, fakti kishte e bëja vetëm për parat. Në atë kohë nuk e mendoja shumë. Fare. Kështu që... Po punë e mirë, pa tjetër. Dhe, në fakt, paguesha mirë? Po, paguesha shumë mirë. Sa dolar në orë? 8 dolarë gjysëm. Që e droge mirë 8 dolarë gjysëm në orë? Po. Dakord. Po, mduhe në jërë që të ngriesha në orën 5 në gjesit. A, dhe i në? Sa orë punoj e në ditë? Po, 8 orë. Dhe shkoj edhe në shkollë? Shkoj edhe në shkollë. I bëja gjitha. Kjo po betë shkollë të mesë? Jo, shkoja në shkollë, kjo ishte gjatë verës. Gjatë verës. Sepse s'kishte mundësi pas të. Kjo ishte gjatë verës. Ndërsa gjatë dimrit kam punuar të Ponderosa. Po prindet tu donë që të bëje këtë punë, nuk është se për shumë t'i vendose vetë. Ata thanë, Floriana, të të shumë. Jo, unë vendosa. A, doja vetë. Jo, ata. Po ata për shumë ishtë gatshëm që të të mbanin, të suportonin financiarisht. Pa tjetër. Thjeshtë unë nuk do kisha këto komoditetet e blerit fustane dhe paguarit për pushime. E qartë. Në vitin 2005, pasaj Floriana Garo, pas marimit shkollës mesme, më në fund bëti fillove që rifillove të ndjekësh ëndrën tënde, le ta themi, për të shpërngulur në New York, sepse ajo ja ishte dëshira jote e vërtet, dhe për të jetuar e pavarur, aplikon dhe pranohesh si lojtare e volejbollit të ekipit të City University të New Yorkut, ku fillon dhe shkollimin universitar në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Gjatyre viteve, Floriana, ke fituar dyherë titullin lojtarja e vitit. Po, është vërtet. Ka qenë mirë volejboll? Unë nuk e dija këtë gjë. Po, madje tek universiteti im është një poster shumë i madh, domethënë që është i faktikisht është i pikturuar në mur ku jam unë duke luajtur dhe kur rikthehem atje është gjithmonë kënaqësi ta shikoj.
Vërtet? Që mbetet atje. Mm. Volejbolli e ka bërë shumë të thjeshtë këtë tranzicionin tim nga North Dakota në po pse? Në New York. Pse? Sepse unë krijova një miqësi shumë të madhe me të gjitha vajzat e ekipit, ishte si familja ime e dytë. Kështu që kjo ishte moshatare e mirë. Gocat e tjera jo. 2-3 vjet më të ndaja ose po ti e ke ruajtur miqësinë me ato vajza? E kam ruajtur, vazhdojmë që flasim, po. Në Facebook në këtë gjëra. Po. Mm. Interesante shumë. Dhe pastaj fillon gjatë viteve të universitetit, sepse Floriana u rit një moment, nuk është më gocë e vogël, filloi të jetojë në një banesë, të cilën e ndaj edhe me studentë të tjerë. Aty filloi të punojë si fotomodelën disa agjenci mode, fal dhe ndihmës fotografit Fadil Berisha. Mm. Fadil Berisha ka qenë i pari që më ka bërë mua fotografit. Që ne i kemi dhënë këtu, i kemi dhënë kur ka ardhur në emision, duket. Ledi kanë zhjetë disa fotografi. Besoj kanë dalë ato fotografi. Po. Mm. Ai më pa dhe më tha që je shumë e bukur, por që unë bëra një gabim që i leva flokët zeza mbaj mend dhe tha pse i ke bërë kështu, duhet të jesh më natyral dhe duhet të jesh më kështu. Ose dhe pastaj ndoqa këto. Flokët tuan faksiani, janë këto që po shohun tani? Po, këto që janë. Po unë i leva të zeza ishte ajo periudhë. Ati i bëre të zeza të zeza. Po. Ai se pëlqeu, kështu që më dha ca këshilla, duhet të jesh thjesht, duhet të jesh vetvetja. Por më ka thënë që gjatë asaj kohe, kur kam takuar më mbrapa, më ka thënë që gjatë asaj kohe ti nuk e kishe mendjen atje, nuk e kishe mendjen që të bëhesh modele. Ta tha Fadili? Po, më ka thënë. Kishte drejt? Kishte drejt, sepse unë duhet të bëja shumë gjëra. Duhet merresha me shkollën, duhet merresha me sportin, duhet merresha me punën për të siguruar jetesën, kështu që nuk e kisha mendjen vetëm tek modelingu. Pa në fakt thellë. Sepse më pyesin ca njerëz, pse nuk e marr full time, pse nuk e ke bër vetëm këtë gjë, pse bër modele famshme. Po pra, edhe mua më ndihmoi. Po nuk mbeti New Yorku për mua vetëm. A ti mendove këtë? Po edhe për. Po modese në thellë. Po. Po pse më zemë shifa për ditë dreshaj? Shifi se ç'bën, jo vetëm që atje përpiqet e kështu, po të shkon takohet me Leonardo DiCaprio. E po mirë u takova Tedin, kështu që është më mirë. Këtë Tedin ton këtu. Po, këtë Tedin ton. Ele diop. Se njerëzit vërtet e lexojnë atë në ekran, po ka shumë shqiptarë që nuk lexojnë. Po nuk dinë të lexojnë, janë analfabet, po. Kënjëherë pas here i ndihmoj me imazhe, si fëmijët e vegjël që shohin imazhe, tik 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 tik. Ja, Ledio, shikoj çka zgjedh nga spoti i emisionit që fillon të shtunën tjetër Floriana në Klan, jo vetëm mod, ja. Shikoj çka zgjedh Ledio për çfarë, ne vetëm thuaj, do pëlqen apo jo, Ledio një herë? Po shumë e shkurtër. Një takim që nuk mund ta humbisni. Formati më i bukur për të bukur. Së shpejti. Ami, ka zgjedh. A të pëlqeu? Pëlqeu, pëlqeu. Vetëm planet afër ka zgjedh. Po pse si të zgjedh planet larg? Po. Në fytyrë si ty. Tani. Eledio, jep edhe njerëz se pëlqeu shumë dhe mua ke ishte shumë sensuale. Bravo Eledio, je papar. Je tharë zgjidhe vetë. Një takim që nuk mund ta humbisni. Formati më i bukur për të bukur. Së shpejti. Floriana Kallë, të shtunë në ardhme në Klan TV, Klana i definishtë në orën 8 të targës, dhe në orën 9 paqëlek, 20 minuta shtë të shtunë. Me Floriana Kallën që të ndjej tashmë dhe në Klan TV, për veç të ABC News i misme dhe e famshme. E duhet thënë që në fakt fakti që u morë pak me modeling në New York, ju ndihmoi financiarisht apo jo? Të ndihmoi financiarisht. Po, ndihmoi financiarisht. Dhe pastaj përveç arritjeve si sportiste, mua më kanë thënë që ti ke qenë një student e shkëlqyer, është vërtet? Është vërtet. Ke mbaruar me super nota. E shkëlqyer. Shkëlqyer mbas eksagjerojmë, po është shumë e mirë. Është shumë e mirë. Mm. Në qershor të vitit 2008, Floriana, ti merr shtetësinë amerikane. Mm-hmm. Pra, u deshën sa vjet për ta marrë shtetësinë? Mu deshën 7 vjet, 6 vjet. 6 vjet. Pra ti ke 2001-shin, 2002-shin dhe morë 2008-ën në shtetë. Tani të lutem Floriana, miqi jemi këtu. Zeja se atje ke më ka përshtypjen se kur betoni vini dorën mbi Bibël apo mbi kushtetutë në Amerikë? Jo, thjesht e ngritëm lart kështu. Ah, dhe ç'a thua? Ma thuaj çik tekstin sigurisht. Se mbaj mend, ishte, domethënë, jo, nuk e mbaj mend. Jo, po vetëm një fjali. Apo një fjali do ta mbash mend? Betohen para ku diun, po thon beton ata diçka. Në momentin që marrin pasaportën. Po, thanë që betohem. Ma bëj çik Floriana, të lutem, mos e kam fiksim të pjesë. Po se kujtoj tani orja. Po thonë që kot anglisht nuk ka rëndësi askush kupton anglisht. Floriana. Thoj që për I solemnly swear that I will respect the constitution of the United States. Ue, bravo! E bukur shumë, bravo! Ue! Qa theme që la fjala? Ashtë që do respektoj kushtetutën e shteteve të bashkuar. A do vdes.
Ja do vdes. Po ata amerikanët, haj, si vaj, haj. Ata ishin gjithë shumë të lumtur që po bëheshin amerikan bashkë me mua. Kush ata? Gjithë ata që ishin atje me mua, ishin duaj. Ishin duaj. Po ka i kishe, për shumë që shoqen tënde më të ngushtë nga ishte? Shoqja ime më e ngushtë ishte franceze me origjinë. Mos ja fut kot. Si quaj? Eloise. Eloise apo Eloise? Eloise. Me u. Eloise do të thotë. Eloise. Eloise shkruaj, Eloise shqiptoj. Në anglisht thotë Eloise. Se vërgjish është Eloise. Okej. Me bile, me dy pikat e ia. Ajo e thoshte Eloise. Dhe Eloiza, Eloiza është moshatare me ty apo jo? Jo, Eloiza është 6 vjet më e madhe se unë. Mos. Po pse ka 6 vjet, është shoqë ngushtë? Po unë kështu, gjithmonë jam frekuentuar me më të rritur se veten. Po. Po pse pikërisht Eloiza? Dhe jo një vajzë tjetër. Në ngjitje, ajo ishte ndryshe nga unë. Ishte natyrë më e butë, më... Me e butë? Qen, po, unë kam qenë më e hedhur në atë. Po si ke ndryshuar shumë, Florian? Po ka ndryshuar, ja kështu ndryshon. Tani e përti si Eloiza. Disi, po. Po me qëra fjalla, ti me Eloizën që dhe një ka shumë vite, nuk mësove frëngjisht, jo, së mësove dhëtë. Unë di disa gjëra frëngjisht. Pa, ajo flisë anglisht me ty. Ajo flisë anglisht me mua. Me theks fancesë. Për shumë nuk thoshtë do të dhe... Flokjana. Thoshtë, si? Flokjana. Flokjana, dakor, po nuk thoshtë për shumë dhe... Më thonë një fjallë, dhe... Jo, jo, nuk e flisë ka që... Jo, dhe nuk e thonë, e thonë zë. E ke parë? Po, pa, jo nuk e kishtë e ka ishte më mirë. Pasa jo u fejua martua me Amerikanat e bëri fëmijë. Po, po, ka bëri një fëmijë tani që mezi po pres ta shohë. Sigur do dia. Mbaroi intervista radio? Jo, jo, erdhën ato çani. Po çmë da Florian? Po mirë se të vin. Katër herë në javë. Mirë se të vin Ledio. Ja me Floriana nuk ikit dot, jep Ledio. Po po, do kthehemi prapë, kemi surprizë. Into the streets, we're coming out. We never sleep, never get tired. Arrivi in brama, Toxori. It's a fabulous life. Arrivi in brama, Toxori. In brama, Toxori. Jeni kthyer në emisionin tim të 368, zonë lirë në këtë P2, pjesë të dytë live, çdo të prende në klanët e ritransmetimit nesër. Në orën 11 para ditës dhe pas nesër në orën 15 në Klan Kosova. Kjo emision që vetë zonë e lirë. Kjo që vetë Golden Eagle, pia ju e preferua energjike. Ajo vajza atje që vetë Sot Vit, është bjombe. Ajo djarë atje që vetë DJ Cherry, është brunë dhe është nesër në Dream City. Ndërsa kjo vajza këtu, që vetë Floriana Garo, dhe është eftuar a i me parë për sonde. DJ Cherry, famshëm i paparë. We're far from home. E Floriana Garo. Emisioni i ri Floriana Garos në Klanaj Definition. Të shtunën tjetër. Si nesër një javë. Në orën 20:00, në orën 22:05. Jo vetëm mod. Një emision i jonë ndërkombëtari. Patent italiane e vlerë tashmë nga Klan. Prezantuese dhe drejtuese e emisionit. Floriana Garo me zio presta shop. Takim që nuk mund ta humbisni. Formati më i bukur për të bukur. Të shpejti. Bravo. Po ma jo me të mod. Si nesër. Një avë më pas. Nga ora 20 dhe në orën 20:45 në Klana Definition. Floriana Garo. Me një emision të rikë për qepën e saj. Elektro. Në këtë atmosferë me Florin. Me mis me dhe onë dërgo të apës të njubit. Do ikim pak të dojtë shkolori, urgent. Bojrat pa para, urgent le dhjo të dojtë shkolori. Do atë të dhe në gjithë se kam britu në Shqipëri, giganti bojrave gjermane, dojtë shkolor me i tradit 100 vjeçare. Bojrat dojtë shkolori janë bojra krejtësisht ekologjike të pa para. Kjo është një super lajmë, mba një mund. Rjeti dojtë shkolor, numëron më shumë se 1900 dyqane, të autorizuara në gjithë botën. Të dyqanet Deutsch Color mund të gjeni të gjitha llojet e bojrave, plastike, akrilike, hidromasi dhe bojra vaj, me një pafundësi ngjyrash dhe me një cilësi shkëlqyer, cilësi gjermane sigurisht. Arsyeja pse shumë profesionistë zgjedhin të përdorin Deutsch Color, ju e dini tashmë. Për shtëpitë dhe projektet e tyre, është sepse ata e dinë mirë që përvoja janë 100 vjeçare. Garancia e produkteve dhe jetëgjatësia e ngjyrave Deutsch Color përmirëson cilësinë e jetës tënde.
Në fakt janë super bojra Floriana kur e mendon. A Sofi. Nuk e di çdo bëj Floriana me Sofin, po unë për vete tani që erdhën këtu nuk i ndan këtyre borave. Kam një shtëpi për të bërë. Dhe do përdor patjetër Dutch Colore, ai se nuk kam ku shkoj. Gjithandej gjenden gjithandej gjithë Shqipërinë Flor. Gjithandej. Dutch Colore, ej, ikre profesional vakl. Ikre profesional vakl. Bukur shumë gjermanisht dëgjoj. Ikre profesional vakl. Dutch Colore, ikre profesional vakl. Bravo. Dhe jemi rikthyer me Floriana Garon, Ledu e Kagati, jo nesër, po një javë më pas, të shtunën që vjen, nga ora 20 dhe në orë 22:25, Floriana do e shofim përveç se ABC News-i, dhe në një format të ri, jo vetë mod, në Klan High Definition, jepi Ledu, ja shife, është vati shkurt fare, është shkurt për qefin ton kjo. Shife. Një takim që nuk mund të humbisni, formati më i bukur për të bukur. Të shpejti. Bravo. Unë jam suksese Floriana. E sigurisht që nuk mund ta lë Florianën të mik nga kjo studio, e pa hequr kuriozitetin tuaj deri në fund. Të gjithë ju që njihni nga Floriana, keni parë që ajo është tmerrsisht e dashuruar me partnerin e saj Tedin, dhe unë për t'i bërë një rekujem kësaj lidhje kaq të bukur, në fakt që vazhdojmë prej sa vitesh tash me Florianën. Prej 3 vjetësh. 3 vjetësh. Në fakt është shumë shpejt. Po shpresojmë të vazhdoj apo jo? Po patjetër. Kjo është ideja. Dhe sigurisht për t'i bërë një me sy shefikatit mikestimet vjetër, që është mamaja e Tedit, unë ka përgatit sonte Florian një intervist për ty, speciale, që varet nga ty në që se do dali e sukseshme apo jo. Se se në fakt, intervista Florian, dhe këtu ju betohem që Florian nuk e di se ishte surpriz, që e thjesht, Tedi. Alors, on danse. E Floriana, kujdes. Unë tani do bëj një intervistë, po jo me ty, me Tedin. Pra ti je Tedi. Unë jam Tedi. Po, dhe ti do flasësh për Florianën. Okej. Okay. Ke nevojë për disa sekonda për të futur në lëkurën e Tedit? Okej. Okay. Haroj Floriana për një sekondë, ti je Tedi. Po unë po bëj një intervistë me Tedin, dakor? Kujdes. E Ted, mi mbrëma, që kemi, qëto Floriana? Mi mbrëma, mirë ja këtu, në emision me ty. Ajajaj. Ishte gabim. Jo, ishte gabim. Thash sot Floriana, nuk thash kemi ku je, thash sot Floriana. Ah. Ne mbroma tani emision me ty. Haroj pa që është Tedi. Po çthot ja, po i thot këtu në emision, domethënë. Jo, por nuk është tu Floriana, ti je Tedi, ku je Floriana? Po pra. Jo, të lutem. Floriana është në emision. Atëherë Floriana është në emision te Çani. Po. Dakor. Po jo këtu. Me ty. Po mosoj këtu. Okej. Se këtu je ti Tedi, Floriana nuk është këtu. A është Tedi këtu në emision? Po pra, ti je Tedi dhe tani do ti përgjigjesh për Floriana. Floriana shumë mirë. Kujdes. Tedi, si po të ecë biznesi? Mirë deri tani. Mirë? Po plot, po. Taksa me tatimet janë mirë apo jo? Po tash. Ndohemi. Tedi, ti je dakord me këtë taksën e thuaje? Taksën e jo të sheshtën, progresive që thot Rama që kur vin pushtet da bi progresive Tedi? Ti si i pasur që jetë intereson kjo taksa progresive? Më intereson, po. S'po e shpreh tani. Vërtet? Opinionet e mia. Po. Dakor. Ah, e kuptuam. Tedi, mirë bashkëtesa me Florianën? Shumë mirë. Mirë vërtet? Jam ndjerë më mirë këto 3 vjetë se që jam ndjerë në jërë njëtën time. Vërtet? Po. Te di, Shefikati, ishte knaqër me Florianën apo jo? Po, po, shumë knaqër. Mamaja juaj. Shumë knaqër. Ishte knaqër, vërtet? Kanë marrëdhënie shumë të mirë bashkë. Vërtet? Po. Pin kafe bashkë mëngjes këto të gjitha? Po, po, të gjitha. Te di, a ja përgatisi çdo mëngjes lëngun e portokallit Florianës dhe ja çonin shtrat? Ja përgatit dikush tjetër, po, i shkon në shtrat, po. Ti vetë jo? Unë vetë jo, po që kur... Do t'ja përgatis, në qofë se s'do jetë dikush tjetër. Dakor. A i dikush tjetër është femër, apo jo? Po, femër. Po, si femër. Po, sigurisht. Po, ç'është ajo? Është filipineze? Jo, jo. Jo, dakor. Tedi, a ju flet shpesh, Floriana, për vitet e emigrimit? Po, më flet shumë shpesh. Vërte? Po, po. Ti gjithë shka. Rreth viteve të sajtë emigrimit. Po, ti e dëgjon me qef apo mërzitesh? Thua, bovë tani Floriana, se këtë ma ke thënë njerë, mos të përsërit prap. Jo. Jo, jo pa tjetër. A të thot gjithmonë gjërat e reja, si ka thënë asnjëherë. Nuk mërzitem asnjëherë. Po edhe sikur ti dëgjoj ato gjëra që më ka thënë, unë jam i lumtur. Edhe sikur ti i ri dëgjosh. Po.
Teddy, a ju ka rëfyrë në një Floriana për mbjetese vështirë në New York, në New York City? Pa tjetër. A? Unë prende e di, ajo ka kaluar ka shumë gjëra dhe këto më kam bërë që dashurohem me Florianën tërsi. Bravo. Tani. Tani po futesh te Teddy tamam, tani kujdes. Teddy, a jeni xhelos për komplimentet e shumta që merr Floriana? Për shembull, ky çani te emisioni që e kishte një javë më parë, e bëhet çfarë si tha, e bukur je kështu, ashtu ti bëhesh xhelos apo jo? Jo, nuk bëhem xhelos sepse jo? Un kam besim tek vetja ime, kam besim tek zgjedhja e Florianës. Kështu që ti beson Florianës me sy mbyllur apo jo? Po, i besoj me sy mbyllur. Dakor, kjo është një mirë. Teddy, më thoni sinqerisht, a ju ka lodhur Floriana me këto kompeticionet e bukurisë, për shembull, ishte te Misi këtu, pastaj vajti në Miss Univers, në Miss World ku ishte. Po një Miss ka qenë o çani. Një Miss. Po me këto sfilatat e modës, me këto gjërat me. Jo. Nuk u mërzit. Nuk ju ka mërzit, nuk ka lodhur. Unë dua që ajo të bëhet një yll dhe të shkëlqej sa më shumë. Po ajo është yll tashmë Teddy. Po të shkëlqej akoma më fort. Dakor. Teddy, a ju duket ende e bukur Floriana pas kaq vitesh bashkëtesë? Pas sa vitesh bashkëtesë? Pas 3 vjetësh, nuk jam pak. Po, më duket e bukur, si të mos këtë zgjohet në gjesë. Vërtet? Që është pa make-up, që është... A? Po. Sa shansë që ketë, Teddy? Kur e mendon? Teddy. Teddy, çfarë ka ndryshuar te Floriana që nga koha e njohjes tuaj me të? Është përshtatur me Shqiprinë. Mm. Edhe është bërë me këmbë në tokë. Jo më aqë ndrimtare se që ka qenë. Ah, Teddy, për çfarë jeni i hidhnuar me Florianën herën e fundit? Hidhnuar? Jeni i hidhnuar, pra keni bërë fjalë? Nuk bëjmë fjalë, janë vetëm gjëra kalimtare, shumë parëndësi. Të parëndësishme? Po. Teddy, si pajtohesh me Florianën pas një sheri? Qoftë i vogël? Cila është teknika? Duke e dashuruar shumë. Bukur shumë. E, Teddy, më thoni sinqerisht, a është baba i Florianës rivali juaj, Sofokliu? Këmëndojnë që Sofokli që edhe a iqë ka bërë Edipin, kujdes. Po, po. Jo ta mam. Jo ta mam. Teddy, a jeni gjelos që Floriana tashmë është shumë e famshme dhe ju, jo dhe aqë? Jo, unë jam shumë i lumtur për suksesin e Florianës, e kam dashur gjithmonë. Dhe... Po pak gjelozi, pak fare jo. Është zgjedhja ime kjo që kam bërë për të qenë largë televizionit dhe në një kamera. Fush tjetër. Teddy, a u bë gjelos kur Floriana kishte për kran Keldemin të festivalin në RTS? Absolutisht që jo. Pse nga që Keldi është pak më i shkurtër se ajo? Ska konkurencë. Kush? Unë pra s'kam konkurencë. Në shkupti nuk e konkurencë. Me asnjëri tjetër. Jo, a u bë gjelos, Teddy, a u bërë gjelos, a ti për Teddy moj Zarova, për një moment pas Florianën, po, kujdes. Teddy, më thoni të vërtetën, kush është prezentuesja juaj e preferuar përveç Florianës në ekranet shqiptare? Do ta kesh një, mos thua që është vetëm Floriana, se nuk të beson njeri. Me thënë drejtën, nuk kam. Asja, asja? Po, unë vetëm Florianën kam. Së shof fare, tjetër kund. O, pyta. Ted, a është e vërtet që kjo Floriana Garo, dhe pësë duket kështu si ëngjëll, ju e ka ndaluar dalet me femra tjera, qote për i kafe? Jo, është zgjedhja ime, nuk ka lidhje fare me Florianën. Pa ti zdel me asi që kërë një Floriana, nuk shëqërojsh me asi femra tjera? Jo. Vedëm prani në Florianën. Do t'jete Floriana me? Po. Ted, a shpenzon shumë kjo Floriana për qefet e saj? Që bëjnë gocat për gjithësi? Jo, nuk shpenzoj mjaftu shumë. Vërte? Do shpenzoj për shumë. Bravo, bravo Ted, bravo Ted, bravo Ted. Ted, a ndëron me zëtë lartë Floriana dasmën e saj me ty? Po, e ndërojmë bashkë. Vërte? Kur da bëni djetëgje? Se shpejti. Dakor. Po mua, do mëftoj e Floriana, se kam fëtuar shpeshën. Pa tjetër, pa tjetër. Ted, a du t'i plotësoni gjithë tekat Florianës në ditë në dasmës? Pa tjetër që po. Të gjitha, të gjitha? Të gjitha, të gjitha. Po të gjitha? Po të gjitha. Dhe dakor. Ted, po nëse Floriana ju kërkon të bëni dasmën në hënë, për shëmbu, me që mamaja juaj të shefikati i ka mundësit, a do të pranonit? Pa tjetër që po. Në hënë? Në hënë. Ka të duash qitë biletave? Po. Ujë sa kushtojnë? 35.000 euro më duket? Po e planifikojmë ju ustim në të ardhme. Vërdet? Bravo. Ted,
A ju flet shpesh Floriana për emrat e fëmijëve që do të keni në të ardhmen? Jo, shumë rrallë. Jo. S'mendojmë aq larg akoma. Për emrin e fëmijës, jo. Jo. Ted. Si do ishte jeta juaj pa Florianën? Do ishte... Nuk mund të imaginoj se si do ishte. Floriana më ka gjetur në një moment dë vështirë dhe e ka zbukuruar atë moment. Ted. Ted. Qëfar do i thoni tani në këto moment e Florianës me siguri po na shikon në ekran? Të dua shumë. E, ishte Floriana Garo! Doktor, emri juaj i vërtetë është Hysri Peçani. Po. Por në fakt gjithë Shqiptaria, kudo që ndodhen këto momente, po na shohin, i njohin si burdushi i jashtëzakonshëm. Po. Për gjithë ju shqiptarët e Shqipërisë që nuk e njihni burdushin, sepse se keni parë asnjëherë është edhe parë që del në një ekran të Shqipërisë apo jo? Po. Unë po ju prezantoj më një herë, ky është një njerëz i jashtëzakonshëm. Ju do shikoni më një herë tani nga disa imazhe që Ledo i ka bërë gati. Në fakt është një mjek popullor, po i pazakon. Pse do thoni ju? Është njeriu që sfidon djallin, zonja zotërin. Po, unë do flas më shumë, do flas pas pak, se Ledio ka gati imazhet. Shikoni, do shifni këto momente disa teknika. Ledio mirësh që të vendosim një minus 12 e lartë, për gjithë shpirtat e ndjeshëm, sepse janë teknika pak... Nuk mund të shofin do të kalamajt, apo jo, doktor dhe ishte mirë. Vendoset minus 12 dhe do shofin pak burdushin me pacientët e ti, shkori se që amrekullira është bën, burdushi shikoni, Ledio ka gati. Jepi Ledio. A? Në klinikën e ti në Prizren? Po. Shikoni. Po më gjithë në shpaj ka ka të bjesh, ishte ka ka të shpaj ka të bjesh, në stat. Në thesha një djale, që është të di njerë atë. Dhe në të fenë kamën dhe në dhe. Qëri sut, qëri sut. Qëmi e të fjallon? Have a going. Help! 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 All eyes on us, all eyes on us. See the boys in the club, they watching. Po, në fakt, është njeriu, zëja zotin që kam në studio, burdushi, emri vërtet është Hysri Peçani, po të gjithë e njohin si burdushi. Njeriu që sfidon djalin. Pse sfidon djalin? Se është njeriu që nxjerr djajt nga trupi juaj, nëse keni, në momentin që keni nevojë, dhe nga shpirti juaj. Është në fakt
njëri në Kosovë, doktor, si shërues i magjisë së bardhë dhe asaj dhe magjisë së zezë. Pra i vetmi ndërshqiptari që arrini të shikni dhe komunikoni me djalin, të cilin e nxirrni prej shpirtit të pacientëve tuaj të panumurt. Po, panumurt. Mm. Në dosjet tuaja, doktor Burdushi, përveç mira pacientëve janë pafund dhe njerëz të njohur publik, të famshëm, politikan, këngëtare, aktore dhe këngëtar dhe aktor sigurisht, të cilat për arsye etike doktori s'mundi thotë emrat. Nuk bën. As po. Po të gjithë ata që shohin sigurisht, sepse është profesionale, është, a? Normal. Burdush, në fakt, doktor, ju jeni në Prizren dhe ushtroni aktivitetin tuaj çdo të premte, më fal, çdo të martë, çdo të premte. Martë dhe të premte. Mbas dite? Jo, tan ditën. Gjatë gjithë ditës? Po. Si mund t'ju gjejnë njerëzit? Njerëzit duhet vinë herët tonë dhe duhet të jenë me familje, vetëm mund vinë. Cila është adresa juaj në Prizren? Po, më njohin. Ata pyesin atje në kafe. Vetëm Burdushin ta përmend edhe mjafton. Burdushi dhe u kry puna. Dhe u kry puna. Po. Pra po shkoni në Prizren, mjafton të thoni, "Ej, na duhet pak doktor Burdushi." Të gjithë ju drejton. Është fare e thjeshtë. Me siguri klinika është në qendër të Prizrenit. Po, qendër të Prizrenit, po. Kjo është arsyeja sepse sepse ju jeni këtu sonte në studio, doktor, sepse janë të panumur njerëzit që më kanë kërkuar që t'ju ftoj në studio. Kanë dashur, kanë pas nevojë që të jeni këtu dhe të flisni. Ju shëroni, thoni doktor, shëroni sëmundje shpirtërore, syrin e keq dhe marrjen mësysh, marrjen mësysh. Po. Që ne të gjithë themi në jetën tonë, mos më morë mësysh. Po, mos, merri kjo e keqe, mori mësyshe. Ke pasysh? Është fjale e popullit. Është fjale e popullit. Po. Burdushi i shëron këto gjëra. Syrin e keq, marrin mësysh. Dhe këto Burdushi shëron me dheun e të vdekurve. Kujdes. Punoj me dheun. Me dheun e varezave. Gjatë komunikimit me ato punë të tëra. Mm. Kuroron e bër me zjarr apo ujin e xhenazes? Jo. Zjarri është ndërmjetësues në gjatë punës kur e bëj me pacientin. Atë po them. Çdo pacient ja vuri flakën në dorë. E pam në video tani. Mm. Dhe ashtu që nga flaka mund të shumë gjëra ti shoh, edhe ti nxjerrë nga shpirti i njerëzit. Ja, kemi disa imazhe të tjera, shikoni. Ledio ka gati dhe rikthehemi në studion e Burdushit. Shikoni. Jepi Ledio. Ja të ftuar, ja pacientët si reagojnë. Sa të ki puni, çka ke pruni jetësat? Ni veç bakshesh, faleminderës. Allah ju një moftë, inshallah ju prinë mara. Sa të keni pru bakshesh, ta? A ne zotë do breqet faliminerës. Qka ki bu njët kur ku bënë? Për shkon një pas kom për para? Edhe në të krej shtelë. Sa di arë mu falindërua? Ju falindërë, zotë do breqet. Qka ki një bu sot njët? Një kur bënë një vëqë. Një vëqë e ki një bu. Sa di arë me pru dhëratën? Dhëratën 700 arë. Veti ki bu njët, a? Ljet, 5 vitrës. E, të rritë njëra faliminerës. Mu më vje mirë që kokni të knaqen nga ona jonë, besë që sot jemi shnësh, juve ma gjitë, s'kanë mjë kopë në shpetane. Lumë goja. E, s'ka i një orë sot për qërë, s'ka i një orë? Në bakshishën më të aprumë aga hoqë. Po, s'ka ki bo një jetë dhuratë? Kina, këmë bo një dhuratë, 1500 euro. Ju rritë nera, faliminerës. Falde. E ki bo një jetë vetë, a? Vetë më bo një jetë, edhe plus një kurban. Ani, zote dhe obe, që që faliminerës edhe për juve, pra? Falde. E ta shikok një të knaqën. Shumë knaqën. A, e? Interesante është se ju i keni gjithë të filmuara, gjithë pacientët që. 3650 videoklipe, ku mund 2 muaj ditë të shikoni filmike që i kam bërë storjet, po për çdo rast i kam ato filmura për shkak gjykatës, policisë, edhe dëshmit për opiniona, apo për televizione. Po sigurisht. E, ajo që mua më bëri përshtypje doktor, është fakti që ju i filmoni të gjithë, njerëzit që pamë tani ju japin dhurata. I filmoj të gjithë ata që vinë me falenderim. Ata që vinë pra që, që vizitohen. Po edhe ndërkohë në i rast shumë i që është tragjik, i sëmur, e bëjë incizimin e tillë për shkak ma vonë kur ta shërojë duhet ta kem si dokument. Dhe ju nuk keni tarifa, njerëzit ju lënë atë që munden? I kem, na jem të regjistruar edhe mënyrën regulative që mos t'i largohemi nga tatimet shtetërore. Pra je klinika juaj doktor është e po, është regjistruar për regjistruar paguaj tatim, mund të shihni edhe fotot i kam sjell si është puna e çështës së fotos biznesit. Ju besojmë po. Fakti që dilni në ekran sigurisht po, ju besojmë. Po i vetmi jam që dal në për ekranet të televizionit të Kosovë dhe shumë debate isha në mosafir me shumë mjekë gjithatë. Interesante shumë. Në fakt un do ju pyes se ç'është magjia e bardhë, magjia e zezë për gjithë njerëzit që nuk e dinë. Dhe si e shëroni ju këtë,
Po, jam kurios të di gjithë shqiptarët që na shohin tani që nuk ju njohin doktor. Sa mos shqiptarët e Shqipërisë, ndoshta që nuk e di. Jo, më njohin shumë, është një numër i madh që vjen nga Shqipëria. Jo, dakor, po, po pas këtij emisioni ja bindu që do vinë shumë shumë se ka. Unë jam shumë i ngarkuar besoj që edhe s'kam pas kohë të vi edhe shumë në emisione. Falenderoj që më erdhe, sepse janë çështje që kanë shumë interes në publik, ka shumë shqiptar dhe jo vetëm doktor, të cilët nuk besojnë shumë tek mjekësia apo themi shkencore dhe i drejtohen mjekësisë popullore për zgjidhur hallet e veta. Dhe me siguri që ju jeni atje për të përgjigjur pyetjeve të tyre apo jo. Atëherë doktor, pse ju thrasin burdush e para? Kjo është pyetje e parë që më vjen në mendje sepse emri juaj vërtet është Hysri. Jo Hysni, po Hysri Peça. Ashtu është. Po që nga burdush, që nga mosha ish 5 vjeçar dhe ishte një artist ish jugosllavin atëherë dhe ishte si shqiptar? Jo, ka qenë ortodoks. Ortodoks. Po dhe pinta i birra dhe kështu që këndon të muzik dhe kish u quajte si burdush, kështu që migja... A i kishte emrin e artit burdush? Po, dhe kështu migja ta në kohën... Migja arë Gjagjaj? Kur kam lind, i kam qenë... Migja arë Gjagjaj? Gjagjaj, po. Isha kam pirë qëmsht, në atë kohën kur kam qenë 5-6 vjeç, nuk ka pasër shisha, su kur qenë cici ban ato qëmshtit, po mamaja i mirë këto shishat e birrës, e fut këtë farë, na i thujmë cucëll, dhe të në ditën e majhë atë shishën, dhe kështut, o gja me thërë ke burdush, burdush, edhe mbet emni. Nga që a i pinte birë a i këngtari? Po, a i artisti? Gja e spinte, po pinte a i artisti. Burdush i për artisti? Po, a i pinte birë, a ti e mbaje shën e birës dorë, dhe mi gja, gja i thoshe burdush. Po, mu ma mëshin qëmsht edhe ashtu të mbet emni. Edhe që ka jo mbeti burdush? Po. Ta një gjithu njëja të njëtë si burdush, apo jo? Po, po. Pra, po të themu për shumë në Prizren, ku e ka klinikën Hysri pe Peçani, asin nuk do ti. Jo në Prizren, po ku të shkesh në cetë Kosovës edhe Balkanit edhe shumë vendet të tjera nga Kosova, nga diaspora vi njerëzit. Fantastike. Edhe taksistat e Tiranës e din venin tonë. Nga e ke trashguar këtë lloj dhuntie? Po, këtë dhuntie kem nga babi, gjyshi, këta gjyshi është një traditë shumë vjeqe, që e punë... Dhe konë në studiëm ka ardhe djali jotë, bashkë me disa miqë të tuj që janë këtu. Po, këta e miqë... Djali burdush leti është quni këtu nga e treta duke fluar ndej, është i treti këtu, ja, i një gjamë burdushit shumë fakt vëtyrë, po të shikoni. Djali që quhet? Urim. Urimi. Urim, bremi që erdhe, të shumë është babaj një live në këtë studio sonde. Urimi vetë për shumë, me që ti e ke trashguar, doktor, nga katra gjyqe... Unë i kam katër qyna dhe dy vajza. Dhe dy vajza. Po. Për shumë, urimi që kemi këtu në studio, do t'a bëj këtë zërat që ti... Jo, nuk e ka tafsi. Urimi se ka këtë. E kam argentin që do t'a trashegoj. Kush është? Argenti vogël. Argent që vetë djali tjetër? Po, i vogël. Djali vogël. A i do t'a trashegoj? Kysmet. Kysmet. Në thëjmë kysmet. Në fakt, unë do të them burdush të një, zotë të burdush të fakt me që të një. Jam shumë kurios të di, teknikat që ne pam pak më parë, me zjarin, me dheun e varezave që ju bëni, komunikoni me, me flakët, me gjitha këto. Në fakt, janë një shpikje moderne, apo janë teknika që janë përdorur që para erëson, pra që përmini njeriu? Që nga egziston njeriu, këto kanë egzistue. Janë identike apo janë të modernizuara me kalimin e kohës? Jo, nuk janë të modernizuara, janë identike që nga kohët e lashta. Si bëheshin kohët e lashta? Po, njëjtë, kanë punu se na punojmë me 4 elemente. Me zjarin, ujin, ajrin, edhe dheun. Edhe dheun. Pra dhe i vorev shërben për të komunikue me shenjën e pacientit dhe fuqin që t'jep në forcë. Dhe u i varit. Po, ato që nuk shifën është një megullin, gjatë shpirtin dhe komunikimit njerëzve, fillon të vibracionet tila. Sukur duhet t'ja theme radion kur e ndëgjojmë, vinë valet elektromagnetike, futën në radio dhe në ndëgjojmë zonin. Kurse të njerëzit, njëtë që ndrojnë valet elektromagnetike, fizike dhe hynë e trurin njeriun dhe i sfaqen shumë smundje, parashikime, parafturime, ndëgjën zona dhe njerëzit nuk mund të kuptojnë se qka ka njeri. Në ato momente, në ato qaste njeriu e ndjen krejtë si një bot tjetër, nuk i njef njerëzit, i dokën nësë kur këto kur të inqizojnë me aparat, me telefonat celular, a dini që eksiston një foto negativ shkrun atë. A kipa nuk mund të i dalojmë asë një neftyr. Ashtu të jenë qëndrushëm gjatë atë smundjes kur është pacienti dhe është në këtë negativ nuk mund të njef as babën, nanën, familin, as kënd. I dokën këtë mënyrat pa dukërn. Edhe në ato kohë, në ato qaste jenë këtë mini bot tjetër pacientat dhe kështu që gjatë punës veprimit kur bëjmë me flakë, e zhjojmë nga i klape, me largujmë nga i abot dhe ja shlirojmë shpirtin me ato lutje, citimet edhe
njeri ushëron. Atëherë doktor, kujdes. Nga mënyra se si folet tani, më kujtohet idenë që ti më shumë se sa njeri që shëron shpirtin atë e pacientëve nga djalli, edhe më dukesh dhe si hipnotizues ndonjëherë, pra ti bën hipnoz. Jo. A është hipnoz apo jo? Nuk është hipnoz, është çështja e parapsikologjisë atë që është paranormale. Ato lidhet puna si hipnoz, nuk e bëj atë, po e bëj me ato fuqit, citimet e mija me fuqit, dhe filloj të hyj në komunikim në atmosferën e pacientit dhe e kuptoj se çka është problemi. Sepse në fakt profesioni jot bazë, Burdush, është komunikimi, a shkesa komunikimit apo jo? Është fuqi që i kem, ato fuqi që i ndjete pacientit dhe për çdo problem që i ka në shpirt dhe e ndjej çdo send. Më thoni disa raste sëmundjesh që vinë në klinikën tuaj. Për shembull, ajo vjen një grua, për shembull, ku dëgjon, një grua që po themi ka probleme, është e bllokuar seksualisht, nuk bën dot seks. Po, ka raste të tilla. Si është? Në Kosovë është një traditë. Pasi që të martohen, ka raste shumë. Po thuaj gjatë verës kur bëjnë dasma. Dhe atë natë shumë njerëz martohen dhe atë natë bllokon, nuk mund të ketë marrëdhënie. Dhe kështu në Kosovë është një traditë që duhet ta deri nesër nusja do të dihet është në rregull ajo. Që është ka qenë virgjër apo jo? Po, ishte më era e kohë, tash e kanë harru. Kështu që atë natë dasmës bllokon, nuk mund me të kenë marrëdhënie. Ka më raste kanë 2-3. Femra bllokon. Edhe moshë edhe femra. Ato dy bashkë. Po pse për shembull? Pse dhe ndarsëm qëllojnë shumë njerëz? Dua të them, të gjithë ja bojnë për haj dhëndrit ose nusës. Ka njerëz që kanë shumë energji negative dhe prekin e duar dhe gjatë përqafimit japin shumë energji negative dhe ai komplet nuk mund ta dinë vetin mirë, do ta ndjen vetë një lloj gëzimi, ama nuk mund ketë forcë si në marrëdhënie, si çdo sen është i bllokuar atë natë. E kështu që për atë arsye, janë disa shenja që mund të ndihmojnë dhe të japin forcë dhe që mos të ketë energji negative nga njerëzit marr atë natë. Çdo herë duhet mbrohet njeriu. Çdo herë duhet mbrohet. Po erdhi i kolegu im gazetar, duhet ta fut studio, dëgjoj dhe ai bashkë mua se shumë kurioz, më tha bile. Unë pikërisht ja kam sjellë një dhuratë nëse mund ta pranoni. Po një sekondë doktor, s'kem mbaruar. A thu? Do më japësh tani apo në fund? Kur doni? Në fund më jep. Në mbetë dhurata në mendje, kujdes. Okej. Okay. Doktor Burdushi. Të gjithë jemi kurioz të dim sa seanca yshtjeje, i thonë yshtje ju në Kosovë. Po. Yshtje. Sa seanca yshtjeje, ju nevojiten ju, doktor Burdushi, për të shëruar një njeri që e ka pushtuar djalli? Pa marë pasysh nëse ka pushtuar djalli, mu me do të një seancë shumë e shkurt aty, mërëna 10-15 minuta, mund të ndodhë dhe mërëna 25 minuta dhe të shliroj. Konë vare se sa ka majtë, 1 ditë, 3, 10 ditë, 1 muj, ata që jenë në trans, nuk njojnë njerëz, dhe jenë gjendje transit, mund do të për 10-15 minuta e shliroj njeri unë. Po të droguar, vinë atjerë në klinikë? Po, ka shumë të droguar, se njerëzit jenë halëgji, vinë për shumë raste dhe më kërkojnë, unë i drejtoj, nëse është për mjek, i drejtoj të mjekët, se jem një krah i doktorve, dhe kështu që në shumë raste i tregoj njerëzve dhe javë drejtoj i drejtimin. Doktor, më thoni të vërtetën, keni dështuar ndonjëherë me pacientët tuaj? Ke pas momente për shkak të këtë mos, kësaj radhe nuk e bëra dot. Po, ishte shumë pak të ndralla. Janë të ndralla dhe shiqoj, mjekësia si mjekësi nuk mund të shëroj edhe ti mjekoj shumë njerëz 100%. Po, sigurisht. Unë ndoshta 100% nuk mund ta shëroj, po 100% e lehtësoj shpirtërisht. E ndjen se njerëzit që kanë emocione shpirtërore, kanë mendime, kanë siklete, kanë probleme familjare, ndalë nga dalë me fjallirë, njeri unë me fjallë mund të asherosh edhe me fjallë mund të sëmurësh. Shto që shpirt njështë i shliroj shumë më tepër. Sa kushton një seancë shërimi me ju, doktor Burdushi? Do nështë vizita 20 euro. Si çdo mjek vizita është 20 euro? Po, si çdo mjek që e bon kontrolën në 20 euro. Pra ju, kur bërë një vizit, po. Do të paguaj pacienti i vjen 20 euro. Po. Pasaj e rritet në varësit kujtë? Shifra. Në vare, nëse njeri ju e gjenë suksesin aty, a i nuk e kursen dhurato. A e pasaj ishë bakshish pjesë atjera? Po, po. Dhe bakshish e ti pam, njeri tha 700, njeri tha 1500 euro. Pa, 700 e përmeni që ka pas probleme familjare, a i tjetëri, 3 nuse dhe me për një dit kanë pas darsmen, dhe të trijat i kanë pru, i kanë qenë dykon 300-400 pacienta, ishte vitin 2009, më kujtohet, kanë pas shumë njerës, 3 nuset për herë, bishin tokë dhe u qeshin humbjeve dije dhe për atë dit jenë të trijat jenë shërue, kështu që ka në arma sa ndaj edhe në falenderue. Klientela ju e me madhe, Burdush, ku është Kosovë, Majdoninë, Malzi apo në Shqipëri?
Unë them, të gjithë Ballkani vjen, të gjithë... Pra nuk vinë vetëm shqiptarë, thonë ju? Të gjithë vinë, të unë e pa marë pasysh, se djali nuk një kufi, nuk një fe, nuk një njëz. Apo magjia si është e barë zez, është sistem me fuqi natyrore, të unë të gjithë vinë, edhe ortodoks, edhe slav, edhe krishter, të gjithë të unë e janë të njëjtë, edhe barabartë. Të gjithë? Po. Me qëra fjala, doktor, mund të më thoni ku ndryshon magjia e bardhë nga magjia e zezë, të cilën ju e shëroni? Shë që, magjia e zezë veç toka, vetë toka, ku ka dominu me djali që e shdojnë nga flaka, kurse magjia e bardhë nga yzit janë, magjia nga qieli, është magjia e bardhë nga qieli? Vetë nga zoti. E po, pas regulimit botës, komplet, është shfaqë magjia. Po, kush është me e letë të shërojat, magjia e zezë o magjia e bardhë? Po, magjia e zezë është në shkatimtare. A shkatimtare? Po. Magjia e bardhë është me forë se e zeza. Në që kuptim me forë? Po, ka forës më të madhe, ka energji më tepër dhe esër manë. Pra ju këtë keni më të letë për të shëruar? Fuqinë e magjisë të bardhë. E keni më të letë për të shëruar? Jo, fuqinë e magjisë të bardhë e kemë të luftojmë të zezën. A, d'akord. Po. Po, më falë një sekundë, sëse që mos keqë kuptojemi. Ju shëroni vetë magjinë e zezë? Edhe të bardhën e të zezën. Po, atere? Atere të dy forësat dush të komunikosh me dyja të punojsh. Doktor, të gjitha të imrashovin janë kurios din si komunikon ti me djallin. Unë që jam tu, u bëra ka që ko, nuk e di për njërës të tjerë që jam tu, unë nuk e kam parë asë njerë djallin. Digjë e shpesh të flitet për të, po asë të kam parë, imagino për të atakuar dhe për t'i forur. Djalli është shumë veçantë, duat të ceki, ndoshta nuk është marë. Po jo pa tjetër është marë. Nuk janë njërës të mla, janë ashtë dyku 1,23 m. Pra djalli është i gjatë 1,20 m, apo jo? 1,30 m. Sa peshon? Nga vesh. Pa mund të them si një thmi 3-14 vjeqarë. Dakord. Edhe i ka simptomet e trupit, i ka organet pak më ndryshe, këtyrë dokë ndryshe, është një numëri madhë që është formuar në këtë globin, diko 95% vesh është të syndu pak edhe botën. Është bo një ushtrije madhe. Me djaj? Me djaj. Dhe janë të gjithë njësoj këta djaj, doktor? Po, ndryshojnë se ka edhe e gjenë edhe djajt janë ndryshe, edhe pikpame si njerëzimi, është një botë tjetër reale që jetojnë, është në sferën, su kur ajrin që i pëthith mi tash, jem të jetu në kitë ajrë, është edhe një botë tjetër që njerëzimi nuk e shojnë. Po, ata janë botën e tilë që neve në shojnë, po njerëzit nuk i shojnë. Ata në shofin ne, ne nuk i shojnë ata? Po, ata janë gjithkon, ata janë kanë hapsiren e vetë. Po tani këtu me ne, përshmo, janë këtu në këtë studio? Kenen dy, vesa i përzuna, ishë atje mas perdev. Mos ja futo. Po, e vërtet. Kenen dy dhe i përzuna. Se... Ja, të fëtojnë studio një gazetar, se tani ju bëqik më betë interesant. A i vjen, në gazetar, a i zjen si gazetar, sot, vjen dhe si gazetar, po vjen dhe si... Miku imi vjetër dhe i këti emisioni, administrator një universitetit privat, në fakt universitet privat, po është tamam publik, sepse privat është pak të themi, a i ka kontribute publike tashmë, që e të Universiteti Europiane Tiranës, qili vjen këtu e pasere për të nga kujtuar që transferimet kanë filluar, doktor, ka shumë student që duan transferohen nga një universitet tjetrin, nga një universitet jashtë Shqipërisë, se krize madhe, e ke prasyshë, dhe duan të vinë Shqipëri, thonë, ku të shkojmë, ku të shkojmë, po te u e të jepë. Ftojnë studio Ari Qilin! Bring the action! When you have this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we up in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club, they watching us. They watching us. They watching us. Edhen ato, edhen prap, doktor. Kur u the për djallin, dy djallë që ishin mbrapa, kujtë nuk ishte Çili apo jo? Si ishte ky djalli? Jo, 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 nuk ishte ky djalli. A? Nuk ishte. Se është vesh me çaketë zezë, është pak më herët. Ëngjëll mos të shoh. Ai isha vetëm atë. Ëngjëll, doktor nuk i njeh. Vetëm djalli ata komunikon, është i pabarë për dushi. E dëgjove ç'më tha tani më? Ishin dy djalë, më tha pas kuintave, pas studios tonë. Dhe ti sofistik e parë, ke kaq vite që punon me mua? Po e keni sigurisht kamera sa knejt aty pa ku mërzita. Po? Dhe ashtu të i fryja, 2-3 herë perdes. A? Ajo është shumë interesant. Nështë ta keni historia, të mund të shefni. Kemi? Keni kamera të në brapa? Është një kamera që ishte enkas për ty? Jo, enkas, po mund të kontroloni gjatë nesë. Është me brirë, djalli? A? është me brirë? Nuk për kuptoj pririn. Është me brirë, thot, a ka brirë? Jo, ato janë veshëm që i ka në reklamu njerëzit në për filma, nuk është. Janë, ato janë më shumë imaginat njerëzit. Peshojnë paka shumë sa një fëmi 13-14 vjeç, nuk më tha për seksin, ka dhe femra dhe meshkuj, doktor, djajt jo? Po, ka. Ka? Ka. Po pushtojnë 95% të botës, doktor, janë ajër, janë vitisnesh,
Vetia është që ne nuk i shohim, ata na shohin ne. Po. Fantastike, ej. Doktor, po vazhdove kështu, do bien dashuri me djalin, doktor, kujdes. Ja, ta kam sjellni sem. Me djalin? Po. Jem nga si e dhurat le dio doktori. Hajde. Jo, po jo tani pas atyre, doktor, të bim kështu kurioz. Pas atyre. Okej. Ej, sekond, jepi le të vin ato. A me çilin me doktorin. Hajde jepi.